trupi i albanologut të shquar Robert Elsie, po bëhet gati për të nisur drejt Tiranës, aty ku nga ora 14 deri në orën 16 do zhvillohen homazhe në bibliotekën kombëtare, aty ku pritet më pas që pas homazheve të niset në fakt edhe drejt qytetit të Shkodrës, sipas edhe amanetit të vet albanologut për të prehur përfundimisht në Alpet Shqiptare, më specifikisht në Theth. Ndërkohë, Aida, teksa bëhen gati, në fakt janë familjar të cilët po presin, të cilët kanë ardhur nga Gjermania për të pritur pra dhe për të kryer këto porosi të fundit të lënë nga albanologu, e në fakt janë edhe patrullat policisë të cilët po mbikëqyrin tërkohën dhe do të ndjekin pra këto kortezh deri në ambientet e bibliotekës kombëtare. Ndërkohë, Aida, duke qenë se ne do jemi pra me plane për të parë, edhe dhe ndoshta një detaj që do doja të përmendja në lidhje me albanologun, duke qenë se ishte një dashamirës shumë i madh i gjuhës shqipe, por veçanërisht i shqiptarëve, në fakt gjatë gjithë këtyre ditëve është folur për të, është folur madje edhe në Shqipëri, edhe në Kosovë, aty ku edhe biblioteka kombëtare e Prishtinës i ka dedikuar një ekspozitë, ashtu si shpritet tashmë edhe në Tiranë që të kryen homazhe për albanologun, shkrimtarin, përkthyesin Robert Elsie, i cili më pas do të niset përfundimisht drejt Alpeve Shqiptare. Në fakt, na kujton edhe një herë një dashuri shumë të madhe të albanologëve të huaj, të sociologëve, ashtu siç ishte edhe Edith Durham, e cila lëvizin nëpër malësitë shqiptare me një dashuri pa kufi për shqiptarët, për gjuhën shqipe, për kulturën dhe për traditat. E ndoshta ja vlen për t'u përmendur që ishin vitet 70 atëherë kur albanologu mbërriti në Shqipëri si një student për t'u lidhur pasgjithmësisht me atë që ishte kultura shqiptare, duke shërbyer edhe si një promotor i gjuhës shqipe në botë atëherë kur në fakt pak njihej. Një përkthyes shumë i madh i cili në fakt arriti të përpunonte në mënyrë shkëlqyer në gjuhën angleze edhe eposin e Argjërgjfishtës, Lahuta e Malsisë. Dhe sigurisht antologji të cilat janë dedikuar në fakt gjuhës shqipe, veçanërisht edhe gegrishtes, duke qenë se ishte një gjuhë të cilë, një dialekt të gjuhës shqipe të cilën vetë Elsie e njihte më së miri edhe nga kontakte që kishte me shqiptarët e Kosovës, dhe atëherë kur gjuha shqipe ishte pak e njohur dhe situata në Kosovë ishte akoma edhe e paqartë edhe nga luftrat e ndryshme, ishte pikërisht përkthyesi albanologu dhe shkrimtari Robert Elsie, i cili i kushtoi një antologji prej 600 faqesh Kosovës me titullin Kosova, qendra e fuqisë së barutit. E në fakt, pra, janë të pafund, është një pasuri e tërë që ky albanolog nga Kanadaja, që jetën më të madhe të tij e kaloi pra në Gjermani, në Berlin, i cili humbi jetën vetëm në 2 tetor të këtij viti, në moshën 67 vjeçari i ka lënë gjuhës shqipe, duke qenë edhe një nga promotorët më të fortë të gjuhës sonë në botë. Dhe sigurisht që këto homazhe janë më se të merituara, do jenë sigurisht figura të shquara të cilët priten që t'i japin. Pra kemi të bëjmë një kontribut ndër vitet e albanologut të shquar Robert Elsie, dhe sot jemi në përmbushje të amanetit të tij që trupi pra të prehet pikërisht në Alpet Shqiptare. Me sa shohim nga pamje të Rashela, gjithçka pra po bëhet gati që trupi pra të niset për në bibliotekën kombëtare. Çfarë është organizuar atje? Pra, për momentin kemi, siç mund të shikojmë dhe nga pamjet, është duke u bërë gati trupi, avioni i tim mbërriti, ishte thënë pra rreth orës 11:30 dhe ishte disa minuta më parë në momentin që arriti për t'u bërë gati kortezhi i cili do nisë drejt krye qytetit, aty ku në bibliotekën kombëtare, pra është lënë një moment shumë i veçantë nga ora 14 deri në 16 që gjithkush i cili i përulet veprën së Robert Elsie për atë që bëri për një kohë të vogël si Shqipëria, por me një dashuri shumë të madhe, duke i dhënë artikuj shkencor pafund, duke i dhënë vepra, duke i dhënë përkthime, duke u qenë një promotor, një ambasador real i asaj çka është kultura dhe trashëgimia jonë në botë, të gjithë ato kanë mundësi pra të drejtohen bibliotekës kombëtare për t'i dhënë lamtumirën e fundit. E më pas trupi do të niset drejt Thethit. Duket ky në fakt Aida edhe një fund paksa edhe shumë egzotik. Do thoj
historia, edhe pse kemi të bëjmë në fakt me një vdekje, por është një gjë e cila do mbetet e paharruar, pra një figurë e paharruar jo vetëm në të gjallë të tij për gjithë kontributin, por edhe mënyrën se si zgjodhi të prehet përfundimisht, shumë e veçantë dhe zgjedhja e tij çka na jep thell pavarësisht dhimbjes për këtë humbje të madhe edhe një lloj krenarie, edhe një lloj respekti akoma më të madh për këtë figurë. E qartë, mira, Shela, unë të falenderoj për atë se çfarë ke përcjell në këtë moment, jo vetëm pamje të lartë, por një koment detajuar për sa i përket albanologut të shquar Robert Elsie, i cili u nda nga jeta më datë 2 tetor dhe la amanet që trupi i tij të prehet në Alpet shqiptare. Ndërsa në këtë moment jemi pra me përcjelljen e trupit Rachela nga Rinasi, nga aeroporti i Rinasit për në bibliotekën kombëtare, besoj. Po, në fakt sa po është njësur Aida Korteshi, i cili përbëhet nga familjar të Robert Elsie dhe nga policia e cila do jetë në gjithë kohës në mbikëqyrje të këtij korteshi për të arritur deri në ambientet e bibliotekës kombëtare. Ndoshta të tjera zhvillimet teksa përshëndetemi nga aeroporti i Rinasit, aty ku pritëm në fakt për rreth një orë gjysmë mbërritjen e trupit të albanologut të njohur Robert Elsie. Do të kemi të tjera momente për të parë se si do shkojnë homazhet tek biblioteka kombëtare ku presim sigurisht shumë figura që t'i përulen veprës së tij. Faleminderit, përshëndetemi në këtë lidhje të radhës, ndërsa rikthehemi në studio.